keep on feeling better. Love me, please, and stay. Really doesn't matter. Wake me up today. Not even when I run or cry, I'll change the rearrangement. Do të kemi një të ftuar shumë të veçantë në studion tonë për të zhvilluar një bisedë të plotë për gjatë gjithë takimit të sotëm. Ajo është zonja e parë e Republikës së Shqipërisë. Pikërisht në vitin 2012 nisi edhe rrugtimi i saj për krah presidentit të Republikës së Shqipërisë, Zotit Bujar Nishani, në krah të tij si zonja e parë e vendit tonë. Dhe ne sot atë do ta kemi të ftuar pikërisht për të folur për të gjithë angazhimin që ajo ka marrë përsipër për gjatë këtyre 3 viteve të para, për të gjitha çështjet dhe kauzat që ajo ka përzemur, me të cilat është fokusuar për të bërë diçka më shumë dhe për të bërë një ndryshim në vendin tonë. Ne kemi sot në studio dhe unë e falenderoj shumë për ardhjen e saj edhe për intervistën që do të kemi mundësi të zhvillojmë me të. Mirë se erdhët zonja Nishani, është kënaqësi që ju kam këtu. Është e parë që kemi këtu në studion tonë, edhe jemi shumë të kënaqur, do të kemi një bisedë sot ndryshe, një zonjë e parë e cila sa edhe e ka justifikuar shumë bukur vendin e saj dhe rolin e saj, por nga ana tjetër, kur e njeh personalisht, është një zonjë e cila largon menjëherë distancat edhe bëhet shumë miqësore menjëherë sapo e takon. Faleminderit Ordina, jam përpjekur. Faleminderit, faleminderit juve. Si është të jesh zonjë e parë e Shqipërisë? Të jesh zonja e parë e Shqipërisë. Normalisht edhe unë kam detyrat e mia familjare si çdo nën, grua, peshqorte. Përveç detyrave si të gjitha gratë e tjera, të jesh zonja e parë e Shqipërisë është edhe një përfaqësim. Përfaqëson institucionin më të lartë të vendit. Kështu që unë e kam marrë me shumë seriozitet dhe impenjative, është goxha si, si status, si detyrë, si punë. Sepse në fakt në momentin e parë kur mendon zonja e parë, historia është pak si në përralla, të gjitha ata që mendon për momentin e parë, por nga ana tjetër përgjithësitë me sa duket janë të shumta. Edhe kauzat që zonja jonë e parë ka përqafuar janë gjithashtu të shumta, të fushave nga më të ndryshme, qoftë sociale, po ashtu edhe ato kulturore. Ne sot pikërisht do të flasim dhe do të ndalojmë tek angazhimet e saj dhe do t'i prekim le të themi pak a shumë, por fillimisht do të nisim me njërën prej tyre që është angazhimi juaj social dhe që ne kemi parë vazhdimisht në transmetime të ndryshme televizive në lidhje me gjitha aktivitetet që juve keni zhvilluar me një natyrë të tillë. Por ajo që duam të sjellim sot edhe për ta rrëfyer në mënyrë ndoshta më të drejtë për drejtë një angazhim tuaj, një ndër të shumtët, është një histori. Është një histori njerëzore, historia e një bebeje të vogël, Janet. Është emri i tij, një djalë pak muajsh në fakt nga Korça, por që i është dashur të përballet me një sëmundje shumë të vështirë. Është një histori të cilën ne do ta rrëfejmë pak nga pak së bashku me zonjën Nishani, duke treguar se si ajo u vu në kontakt, u njoh me këtë histori dhe më pas se si ja zhvilluar ngjarjet dhe çfarë ka ndodhur. Ju ndodh shpesh që t'jeni në kontakt me histori kaq drejt për drejta, kaq personale të njerëzve? Sigurisht ka raste të tilla plot. Ka raste që njerëzit kërkojnë takime. Rasti që ju folët ishte një letër që mbriti në presidencë një muaj më parë. E lexova dhe u trëndita shumë, sepse bëj fjalë për një bebë të vogël, i cili ishte me një sëmundje shumë të rëndë, ishte vetëm 3 muajsh, dhe familja e kishte dërguar në Greqi. Dhe në këtë moment, gjyshja e tij më shkrua një letër dhe më thotë, të lutem bëj diçka se ne nuk mund të paguajmë shpenzimet spitalore për trajtimin e tij. Unë thua që këtë histori në fakt ne ta sjellim edhe nëpërmjet materialeve që kemi përgatitur, që ta kombinojmë edhe rrëfimin edhe historinë sepse kemi përgatitur inserte. Është gazetari Angel Lula që ka udhëtuar në Korçë për të ndërtuar këtë histori, për të na sjellë në fakt historinë e Xhanit të vogël, i cili vetëm 2 muaj e gjysmë, 3 muaj u diagnostikua me tumor në mëlçi. Një histori shumë prekse, edhe shumë e dhimbshme sigurisht, e cila do të vijë nëpërmjet rrëfimit të gjyshes së tij edhe të dy prindërve të Xhanit të vogël. Dëgjojmë pjesën e parë të historisë sepse do ta ndjekim hap pas hapi së bashku. E ndjekim.
Familja gjyshes Marie Hysaj nga Korça sot gjendet përballë një prove të vështirë. Vajza e madhe e familjes, Bernarda, dhe bashkëshorti Piro Gjata, prej 4 muajsh kanë përjetuar emocionet e të bërit prind pas vitesh pritje. Lumturia e tyre e ka emrin Gjani. Por emocionet e forta pozitive për fat të keq nuk zgjatën shumë, pasi brenda pak javësh, voglushi diagnostikohet me një sëmundje të rëndë. Gjani erdhi në jetë mbas 2 vjetë e gjysëm, 3 vjetësh martesë. Ka qenë një emocion i papar kur morëm vesh se prisnim një fëmijë. Më pas vjen Gjani në jetë, vazhdon emocioni të rritet, të shtohet. Ishte ndryshim total i jetës tonë, po përjetoni momente shumë të bukura. Një moment fëmija filloi të acarrohesh, të qante vazhdimisht. Filloi mos të flinte gjumë, të zbeshe në fytyrë. Në këtë moment kemi të kontaktuar me mjekun e fëmijës, me mjekun pediatër, në Korçë. Ajo i bëri gjitha analizat, bëri ekografi, vuri re diçka dhe më mbas u nisëm drejt Tiranës. Aty, mbas analizave, skanerave, gjitha, u mor vesh që fëmija kishte një tumor në mëlçi. Duke parë që mundësitë për kurimin e tij në Tiranë ishin të pamundura, për shkak të trajtimit të specializuar që duhet të ndiqte Gjani, familja vendos t'i drejtohet një spitali në Athinë që trajtonte rastet të ngjashme. Babai të voglit që po mbahet fort pas jetës, në rrëfen dramën e familjes. Rreziku që morën përsipër prindrit për transportin e Gjanit të vogël ishte i madh, pasi voglushi kishte nevojë për oksigjen dhe duhej të transportohej me urgjencë. Ardhja në Athinë ishte një histori më vete, sepse nuk do të deklaronim që fëmija ishte sëmurë, sepse duhet të merreshin të tjera masa në avion. Kështu që ne erdhëm si turistë të thjeshtë në kuptimin e fjalës, duke marrë në rrezik që fëmija mezi kishte një frymëmarrje të vështirë dhe megjithatë e kaluam. Pasi prindrit u nisën për në Greqi, gjyshe Maria, e cila qëndron në Korçë, i nis një letër zonjës së parë të vendit, Odeta Nishani, ku i tregon kalvarin e vuajtjeve të nipit të saj 3 muajsh, duke i kërkuar ndihmë dhe mbështetje. Të gjendur përpara kësaj situate, në momentet e dëshpërimit, mendja më shkoi drejt tek zonja Odeta Nishani. Momente minutash nuk zgjati shumë, thjesht nga mendimi që mua merdhi në kokë, unë jam ulur për një herë në tavolinë dhe brenda ndofta një ore, jo më shumë, unë nuk e di si kam shkruar, si më kanë dalë ato fjalë, sepse zemra më theshte dhe dhimbja që kisha duke parë fëmijën tim që qante. Unë besova shumë. Besova mbi gjithçka tek ajo zonjë. Edhe vazhdoj të besoj, ajo na ka premtuar, ajo është ngritur për neve. Nuk di ta falenderoj, nuk di çfarë fjalë të them për atë që ajo ka bërë për familjen tonë. Ashtu siç na tregon edhe gjyshja, ajri në shtëpinë e familjes Gjata në Korçë qëndron pezull. Gjithçka është në një pritje mbushur me shpresë. Të gjithë shpresojnë se shumë shpejt Gjani i vogël do të shërohet dhe do të rikthehet në shtëpi shëndoshë mirë. Porosia e vajzës time, sepse ata nuk arritën të gëzoheshin. Ma la amanetë dhe më tha mami mos e iq mbredhin, sepse do vim që ande dhe djali do të shikoj mbredhin. And I will stumble and fall. Dhoma po e prejt Gjani do shërohet edhe do kthehet, do vi në shpinë vetë dhe do vazhdoj jetën i shëndetshëm. Kjo ishte historia e Gjani të vogël.
i cili u diagnostikua me një sëmundje shumë të rëndë, një moshë që është e pavesueshme kur e rrëfen, është e pamundur të mos habitesh 3 muaj e gjysmë me tumor në mëlçi. Në fakt, fati e goditi me një sëmundje shumë të rëndë në moshë aq të vogël. Dhe për hir të vërtetës janë raste të tepër të ralla. Në momentin që lexova letrën, u tundita shumë. Dhe mendoja çfarë mund të bëjmë, duhet bëjmë diçka patjetër. Të nesërmen kërkova zonjën Maria që të vit më takoj në presidencë. Pata një takim të gjatë me të dhe pyeta hollësisht çfarë ka ndodhur. Gjyshja që aktualisht jeton në Korçë, po. E cila më shkruajti letrën. Letra është ajo që keni letra atë. Kjo këtu, ne po e shohim ndërkohë dhe të skanuar në ekran, po ndërkohë juve e keni me vete. Një letër e gjatë, 7 faqe letër. Një letër e gjatë, 7 faqe, sepse më tregonte historinë e gjithë familjes saj. Dhe vetë kishë qenë jetima, përpjekjet për të arritur diçka në jetë. Dhe sot që mendonte që gjërat ishin mirë, i ndodhi një fatkeqësi e rëndë, një sëmundje shumë e rëndë për bebin e vogël. Mbasi bisedova, më tregoi gjithë historinë se çfarë kishte ndodhur që nga momenti që kishin marrë vesh për sëmundjen e djalit. Dëshira e madhe për ta shpëtuar fëmin i bëri të niseshin drejt Greqisë, sepse kishin të gjuar që në Greqi, në Athin, është një spital i specializuar dhe më i miri në gjithë rajonin. Nuk kishin menduar më gjatë, thjesht ishin nisur ndërkuan djalin dhe për fatë të mirë mjekët e pranuan. Me njëherë, sa po arri në spital, mjekët e pranuan dhe më vonë, ka ndodhur një vizitë shumë e bukur për cilën ne do flasim në fakt si kanë ndjerë ngjarjet. Kishin diskutuar me mjekët që sigurisht për këtë lloj sëmundje faturat janë shumë të larta, sigurisht. Janë fatura. Do të flasim përpara se të mbrim aty juve vet kur e morët letrën. Si ju ndjet, si e keni përjetuar atë letër? Në momentin e parë mendova që kjo është diçka që mund të ndodhë kujto. Prandaj duhet bëj diçka patjetër, mund të kishte ndodhur mua, të afër me të mi. Prandaj thash duhet bëj diçka patjetër. Mbasi bisedova me Marian, i telefonova doktoresha Anila Godos. Mora të dhëna më të hollësishme për diagnozën e djalit, për mundësit, për prognozën. Ajo më sqaroi me detaje, me hollësi, dhe pastaj i kërkova një takim ambasadorit grek në Shqipëri. Sepse spitali ishte spital shtetëror, ishte ngritur me donacione të biznesmenve të fuqishëm grek, por ishte spital shtetëror. Ambasadori erdhi në presidencë, bëm një takim shumë miqësor dhe pati një impenjim të menjëhershëm. Pati një zotim, do bëjmë diçka patjetër, Odeta tha. Do bëjmë diçka, ky është një fëmijë i vogël që ne të gjithë duhet bëjmë diçka për këtë fëmijë. Nuk di të them tani, por unë do impenjohem maksimalisht dhe vërtet, bashkë me zonjën e ti Eleni, u impenjuan maksimalisht të dy dhe mbas 3 ditë shumë marrë një telefonat shumë të bukur dhe më njofton që kishte biseduar me një zonjë që ka një emër shumë të mirë në Greqi. Edhe shumë të rëndësishëm. Shumë të rëndësishëm, filantrope, e cila kishte ngritur spitalin me donacionet e biznesmenve grek, ja kishte dhuruar shtetit dhe përsëri ndihmonte pacientët e spitalit. Ai kishte folur me atë, i kishte treguar kërkesën time, sepse i bëra edhe një kërkesë zyrtarisht. Dhe një ditë më pas pata një telefonat surprizë. Zonja më telefonoi dhe më tha që Odeta, është shumë kënaqësi që komunikojmë bashkë, të gjitha shpenzimet e bebit do t'i marrë unë përsipër. Dhe ishte në fakt një moment shumë emocionues, sepse i ndryshoi tërësisht rjedhën e ngjarjeve dhe të jetës së Xhanit të vogël. Ishte një moment shumë emocionues, jo vetëm për Xhanin e vogël, por edhe për familjen e tij, sepse në atë moment prindët u relaksuan, u qetësuan, familja u qetësua që mjekimi i Xhanit do vazhdonte, nuk do ndërpritej. Dhe shpresat, fatmirësisht, ishin të mëdhaja për shërimin e plotë të tij, dhe janë. Dhe janë. Fakt është që në Shqipëri ishte pa mundur që Xhani të kurojë ama. Në këtë duhet ta themi, do me thënë, mjekët tanë këtu u dorëzuan të pa mundur, ndoshta për mundësirat që kemi ne
në spitalet tonë? Sigurisht, sepse bëhej fjalë që nëse kimioterapia nuk do jepte rezultatet e pritura, fëmija mund të shkonte edhe drejt transplantit. Dhe këto lloj operacionesh në Shqipëri nuk bëhen. Po. Kështu që ishte ata rekomanduan të shkonte në një spital të specializuar. Dhe ky ishte një spital shumë i mirë, është spitali Elpida, që është Elpida, e cili është ndërtuar enkas për fëmijët me patologjit onkologjike, shumë i specializuar për këtë gjë, madje kur ai është krijuar në vitin 2000, ka qenë i pari në rajon i tillë me përmasa nivele dhe me një specialitet të tillë. Është 4 vite më parë është inauguruar si spital. Dhe ishte një spital në Pambashk me 5 korpuse të mëdhaja dhe aty ishte një nga spitalet më të mira në botë dhe 20% e fëmijëve në botë kuroheshin në këtë spital. Dhe lajmi i mirë ishte që 86% në Mosgaboj dilin plotësisht të shëruar. Kështu që duke shpresuar të njëjtën gjë për Xhanin, kjo vizitë juve më njëherë morët vendimin për të zhvilluar një vizitë, për të vajtur dhe për ta takuar vetë Xhanin atje. Po, unë mora këtë vendim sepse i bëra një ftesë zonjës Mariana që të vinë në Shqipëri. Kisha dëgjuar dhe lexuar shumë për të dhe e dija rolin e saj të rëndësishëm, aktivitetin dhe kontributin e saj në shoqëri. Dhe e ftova. Zonja Mariana më tha që Odita do vishti njërë këtu, do shkëm të dyja në spital dhe pastaj unë do vinë në Shqipëri. Dhe në fakt u realizua, u zhvillua një vizitë fantastike. Ishte gjëja më e vogël, më e pakta që unë mund të bëja. Që unë të bëja një vizit në spital bashkë me të dhe të atakoja prindëri dhe bebin atje. Po Lida, sillim një historin. Momentin e vizitës, ne kemi vjehu nga afër, unë vetë pa rasti gjithashtu edhe ta shikoja nga afër edhe Xhanin e vogël, i cili ishte një bebe aq e vogël edhe të mendosh që i ka rënë në kokë, duhet të përballoj, aq 4 muaj që është, duhet të përballoj një smundje aq të vështirë, por që mendimin e të gjithëve aty, me gjithë mbështetjen që ai pati, duket sikur gjërat po shkojnë mirë. E kemi sjell në një tjetër material të gjithën këtë që ka ndodhur. Pra momentin e vizitës së zonjës Nishani në Greqi për të takuar Xhanin e vogël, prindrit e tij, por edhe gjithashtu zonjën e shquar greke, Mariana Vardinojanis, është një filantrope shumë e madhe në Greqi, shumë e njohur, emër e së cilës mban edhe vetë spitali, sepse është ajo që e ka ngritur këtë spital, dhe që ka premtuar një mbështetje të madhe për Xhanin e vogël. Ne sjellim këtë material, e ndjekim dhe kthehemi sërish në studio. Për Xhanin 4 muajsh, jeta ka qenë e vështirë që në muajt e saj të parë. Tumori në trupin e tij të vogël, por edhe nevoja për një jetë normale, e kanë bërë të udhëtojë së bashku me prindrit drejt Athinës, në një prej spitaleve më të specializuara onkologjike në Greqi. Fondacioni dhe Spitali Elpida, që mban emrin e vet filantrope së madhe greke që ka ndërtuar atë, Mariana Vardinojani, i ka mundësuar atij të kurohet me aparatura dhe me trajtimet më të fundit. Ky spitali specializuar në trajtimet onkologjike është hapur në vitin 2000 si spitali i parë onkologjik privat për fëmijë dhe që udhërua sistemit shëndetësor publik grek. Sot janë aktualisht rreth 300 fëmijë të sëmurë që marrin trajtimin dhe sipas statistikave, 3 në 4 fëmijë kthehen shëndoshë mirë në shtëpitë e tyre. Njëkohësisht me Xhanin e vogël dhe prindrit e tij që udhëtonin drejt Athinës, një letër e gjatë e nisur nga gjyshja e tij i mbërin zonjës së parë të vendit Odeta Nishani. Një letër ku rrëfehet e gjithë çështja e sëmundjes së Xhanit dhe lufta për jetën që ai dhe gjithë familja e tij po zhvillon. Duke përjetuar dhimbjen dhe dëshpërimin e gjyshes Maria, zonja Nishani menjëherë kërkon të kontaktojë me vet filantropen e njohur Vardinojani, nëpërmjet ambasadorit grek në Shqipëri, Zotit Leonidas Rokanas. Një bisedë gjatë në telefon, e cila u pasua me një vizitë me një hershme të zonjës Nishani në spitalin Elpida në Athin. Për të takuar vetë, Xhanin e vogël. Për të siguruar një kujdes akoma më të madh për të, por edhe për të krijuar një mundësi më shumë edhe për fëmijë të tjerë shqiptar që vuajnë nga patologjitë onkologjike.
Mbështetja, siguria, emocionet, shpresa për shërimin e Gjanit dhe mirënjohja ndihet më njëherë në fjalët e prindërve të tij, Bernarda dhe Piro. Fakti që zonjat sot erdhën për të vizituar djalin, nuk gjejm fjalë për ta falendëruar, ishte një emocion shumë i madh për ne. Na qetësuan, na zvogëluan dhimbjen, na shtuan besimin dhe na dhuruan shumë dashuri dhe shumë shpresë. Dhe shumë shpresë për fëmijën tonë që të bëhet mirë. Në këtë moment ka kaluar dy kimioterapi dhe dje ka bërë skanerin e dytë për të parë gjendjen e masave tumorale që ka. Doktorët thonë që është mirë, ka ecur mirë. Sot filloi terapia e tretë. Besoj se edhe të gjithë shpresojnë që do jetë më mirë. Ne jemi prindërit fizik të kësaj fëmije, po duket që mbështetja do jetë shumë më e madhe se sa dy prindër. Në këtë vizitë në spitalin Elpida, zonja Nishani, shoqëruar dhe nga ambasadori shqiptar në Greqi zoti Dashnor Dervishi, u prit përzëmërsisht nga presidenti e fondacionit e njëkohësisht edhe spitalit Elpida, zonja Mariana Vardinojani. Një ceremoni e veçantë organizuar për të mikpritur zonjën e parë shqiptare, ku fjalët e ngrohta dhe emocionet hodhën themelet e një bashkëpunimi edhe në të ardhmen. Zonja Nishani, e njohur për përkrahjen e saj ndaj fëmijëve shqiptar me patologji onkologjike, në takimin me zonjën Vardinojani, veç premtimit se gjithçka e mundur do të bëhej për rastin e voglushit nga Korça, vendosi edhe një urlizse dhe humanitare mes dy vendeve në lidhje me trajtimin e fëmijëve shqiptar me probleme onkologjike. Presidenti e Fondacionit Elpida, zonja Vardinojani, i premtoi zonjës Nishani se do të ofrohen mundësi për trajtimin edhe për fëmijë të tjerë shqiptar me probleme onkologjike. Një premtim dhe një angazhim shumë i rëndësishëm, që për shumë voglush do të thotë shpresë dhe mundësi për të jetuar. Do të dëshiroja t'ju falenderoja për vizitën tuaj në vendin ton, e cila na jep forcë e kurajo për të vazhduar veprën ton të realizohet përmes bordit drejtuese e personelit mjekësor. Zonja Mariana, më falenderoj që erdha këtu. Në fakt kjo ishte më e pakta që mund të bëja përpara asaj që keni bërë ju. Dhe dua që Marianën ta ftoj në Shqipëri. Ju faleminderit gjithëve. Sa shpresoj të olës. E nderuar nga prezenca e saj, zonja Vardinojani vlerësoi zonjën Nishani me paketën e mirënjohjes së Fondacionit Elpida. Më pas, ajo u ftua në një kënd special, në këndin e nderit në spitalin Elpida, një vend i veçantë që nderon personalitete dhe figura të rëndësishme ndërkombëtare që kanë vizituar dhe kanë përkrahur këtë spital në misionin e tij. Në emërtimin Muri i Yjeve, në këtë këndë të veçantë, ndeshen emra të rëndësishëm nga gjithë bota, si mbretëresha Rania e Jordanisë, Suzan Mubarak, Jerry dhe Ethan Kennedy, Claudia Cardinale e të tjerë. Në shenjë falënderimi për vlerësimin, për kontributin e saj të rëndësishëm, edhe zonja Nishani u ftua të vendoste yllin me emrin e saj në këtë mur. Kjo vizitë e veçantë e zonjës së parë shqiptare, por edhe takimi i saj me një prej personaliteteve më të njohura në shtetin fqinj dhe angazhimin e saj social për çështjen e fëmijëve me patologji onkologjike, pati jehon edhe në mediat vendase. Një udhëtim shpresë ky i zonjës së parë, i mbyllur me urimin për Xhanin e vogël që ta fitoi betejën e tij për jetën, por duke marrë me vete edhe premtimin se në të ardhmen edhe fëmijë të tjerë shqiptar të kenë sa më shpejt mundësinë për të trajtuar në mënyrë të specializuar dhe për të fituar luftën ndaj kancerit. Vizita e rrethyer në këtë instancë të mundësisë të mbledhur, por që ka qenë një vizitë shumë e bukur, apo jo, mbushur me shumë emocione. Disa të theksoja se çka tjetër fëmijët që ndollëm për të më pritur, që në të tërë fëmi shqiptarë. Ishtë dhe 4 fëmi të tjerë shqiptarë, të cilët kuroheshin në spital, dhe që kishen sigurisht. Janë shqiptarë që jetojnë në Greqi. Që jetojnë në Greqi, absolutisht, janë shqiptarë që jetojnë në Greqi. Kurse Gjani është i vetmi që ka ardhur nga Shqipëria në atë spital.
dhe sigurisht ata që jetojnë në Greqi e kanë më të lehtë kurimin sepse janë rezident në atë vend dhe kanë pjesë sistemit të siguracioneve, sigurimeve, sepse këto lloj trajtimesh të gjithë e dimë dhe jemi koshient që kushtojnë shumë. Kështu që për mua ishte kënaqësi kur pash dhe fëmijë të tjerë shqiptar që trajtoheshin njësoj si fëmijët grek. Bisedova me prindët e tyre, ndiheshin mirë, spitali ishte një spital modern, në spital kishte shkollë për fëmijët, sepse trajtimi këtyre fëmijëve shkon një ose dy vjet. Dhe interesante ishte që kur largoheshin, fëmijët fillonin qanin sepse donin të rrinin prapa aty. Kaq të bukur e kishin jetën të bukur, le të themi, në spital. Cilat ishin përshtypjet tuaja për spitalin? Spitali ishte shumë i mirë, mjekët ishin shumë të mirë dhe për aq sa më informuan, e rëndësishme ishte që aty bëshin dhe transplanti palcës, që shumë i rëndësishëm për fëmijët me loqemi, transplanti mëlçisë, i moshkrive, dhe ishin të suksesshëm. Në atë spital, ju patët mundësi edhe të vizitonit, pra edhe të bënit një tur, le temi, në pavionet e ndryshme të ti, shëqëruar edhe nga zonja Mariana, që vërtam që është një filantropë dhe emërën, së cilës mbanë edhe vetë spitali, që në pritë, që në fillim ajo ishte aty, duke ju pritur, kishtë organizuar një ceremoni, e gjitha e organizuar shumë bukur, përveç pjesës në dhomën e konferences që u realizua ceremonia ku mbajtën fjalimet e rastit, më pas edhe ai momentit e kë muri i yjeve, ku vendoseshin nyjet e personaliteteve të rëndësishme që kishin vizituar atë spital. Ishte një moment i bukur edhe ne që e pam të gjithë, përkra shumë emrave të tjerë të rëndësishëm botëror. Po, sigurisht që një moment i bukur, por për mua momenti më i bukur ishte që unë mora sigurim për trajtimin e bebit të vogël, që do t'i bëhen të gjitha trajtimet, dhe do jetë kujdesi mjekve, në fakt kujdesi mjekve ishte, edhe pavajtur unë atje. Por u qetësua familja që djali do të bëhen të gjitha trajtimet dhe pjesa më e bukur ishte që mjeku tha që ka reaguar shumë mirë me trajtimet e para dhe besojmë nuk do jetë nevoja dhe për operacion dhe djali shumë shpejt do normalizohet. Me djali në duke që u misuat me njerë, sëse po qanë të ndërko më herë dhe sa e morot juve në kra pushoj. Edhe prindrit e ti shumë të emocionuar në fakt nga e gjithë kjo, nga vizita, duke ishin shumë të malë ngjyrë, të prekur, dhe dhe ndjeshin shumë të mbështetur. Këto e momentet vështira për familjen, janë momentet shumë vështira, si do mos ku një fëmija që vogullë është smur, dhe qëto fjalë, qëto premtim të rritë shpresën, dhe duke parë aq shumë njerës që ishen aty atë moment, dhe të gjithë ishin me kontributin se cili, me kontributin e ti, atëre u pa që nëse të gjithë kontribuojmë, të gjithë bashkë ishte si një mesazh, ne kemi një fjalë që thuhet që nëse kërkon gjen, po unë do ta thosha që nëse punon, arrin diçka. Kështu që ishte një si mesazh i bukur që në gjithë në aty, atë moment patëm besimin e plot, që djali dëshërohet plotësisht, dhe që ratë shkojnë shumë mirë. Pa diskutim. Dhe duket si kur janë në rrugë të mbarë, kështu që edhe Gjani të vogël në jurem shërim të shpejt. Ndërko, nga nga tjetër, unë duhet të ndalojnë pak edhe tek vetë zonja Mariana Vardinojanis. Ajo është një personalitet shumë i shquar në Greqi, profeson një nga familjet më të pasura në Greqi, dhe duhet të thënë ky fakt, dhe nga nga tjetër, ajo shumë e shquar për aktivitetin e saj filantropik. Do të kemi një shkëputje të shkurtër publicitare, dhe më pas do të flasim pak më gjatë për të, për misionin e saj, dhe për një intervist që kemi marë, pikërisht zonjës Mariana, e cila flet për vizitën e zonjës sonë të parë atje, por edhe për rastin e Gjanit të vogël. Publicitet këthemi shpejt. Dhe do të vazhdojmë të flasim pikërisht aty ku e edhe ndërprem bisedën tonë, të flasim pak për takimin që juve patët me zonjën Mariana Vardinojanis, një grua shumë e rëndësishme në Greqi, apo jo? Shumë e angazhuar, një jetë të tërë dedikuar fushës o filantropis, po edhe çështjeve kulturore me cilat ajo është angazhuar.
Unë kisha dëgjuar dhe kisha lexuar për zonjën Vargjeo Janis dhe ajo vjen nga një familje shumë e pasur greke, por kontributi i saj është shumë i çmuar, sepse ne e dim jo të gjithë njerëzit që kanë pasuri të konsiderueshme kanë kontribut në çështje sociale, një vetëm një pjesë e tyre. Dhe zonja Vargjeo Janis ishte një nga këto. Dhe unë u gëzova shumë që arrita ta takoj personalisht. Është një zonjë që ka ngritur një fondacion shumë vite më parë me emrin Elpida, që në greqisht do të thotë shpresë, dhe fondacioni është për miqtë e fëmijëve me kancer. Dhe mbas shumë vitesh pune intensive, mbledhjesh fonde, arriti që të ngrej këtë spital që ne vizituam. Gjithashtu, zonja Vargjeo Janis është antare në shumë borde dhe fondacione kudo në botë për të mbrojtur të drejtat e grave dhe të fëmijëve në luftë kundër trafikimit të qenieve njerëzore. Gjithashtu, është ambasadore e UNESCO-s, promovon trashëgiminë kulturore greke në botë. Ka një rol të rëndësishëm në shumë borde drejtuese kudo në botë. Ne kemi bërë gjithashtu një përmbledhje të profilit të saj, por me gjitha e kemi marrë një intervist ku ajo na flet për këtë ngjarje në spitalin që ajo ka ngritur, spitalin Elpida, në të cilin Xhani i vogël është duke u kuruar aktualisht. Flet për historinë e Xhanit, për kujdesin që ai do të ketë maksimal në mënyrë absolute, por gjithashtu edhe për vizitën e zonjës së parë, zonjës Nishani, edhe për gjitha përshtypjet që ajo pati në lidhje me këtë rast. E ndjekim, e dëgjojmë dhe kthehemi në studio. Ajo është një nga personalitetet më të njohura në Greqi që ka kontribuar në nivel ndërkombëtar në luftën për përmirësimin e jetës së fëmijëve dhe familjeve në nevojë. Mariana Vardinoxhani ka filluar luftën e saj për paqe ndërkombëtare dhe solidaritet global që në moshë të hershme. Në mbështetje të kauzës së saj, ajo ka krijuar marrëdhënie të forta me disa personalitete ndërkombëtare, të tilla si mbretëresha Raina e Jordanisë, Suzan Mubarak e të tjerë. Gjithashtu është themeluese disa rrjeteve bashkëkooperacionale dhe organizatave si Koalicioni Global i Grave, duke u fokusuar në krijimin e një kulture paqeje në botë. E vlerësuar si një ambasadore UNESCO-s, Mariana Vardinoxhani njihet gjithashtu për krijimin e Fondacionit Elpida, që në Shqip do të thotë shpresë. Ky fondacion është krijuar në vitin 1990 dhe qëllimi të cilit ishte dhe është dhënia e mbështetjes për fëmijët që vuajnë nga kanceri. Fal këtij fondacioni është hapur edhe Spitali Onkologjik Elpida, i cili është edhe spitali në të cilin aktualisht po merr mjekimin e nevojshëm për të ushëruar Xhani i vogël. Pas përfundimit të vizitës së zonjës së parë të vendit, zonjës Odeta Nishani, në mbështetje të Xhanit, por edhe të krijimit të një bashkëpunimi mes dy vendeve në raste të tjera të ngjashme në nevojë, zonja Mariana Vardinoxhani pranoi me shumë dëshirë për kamerën tonë të fliste për rastin e Xhani Glatës. Katarkin tha thela ne falëndërojmë. Në fillim do të dëshiroja të falenderoja zonjën Nishani dhe juve që patët mirësinë të ishit sot në spitalin Elpida dhe të ndanim së bashku këtë moment. Kam jetuar shumë momente që përjeton vendi im, e sidomos në spital, ku çdo ditë diskutohet jeta e një fëmije. Por prezenca e zonjës së parë pranë një fëmije që erdhi nga Shqipëria e që është në gjendje të rëndë shëndetësore, e angazhimi i saj që të vi më një herë ta shoh këtë fëmijë, nuk më ka ndodhur asnjëherë. Kan kaluar në spital shumë zonja të para e kryetare shtetësh për të na njohur, por këtë ndjeshmëri mendoj se e hasa për herë të parë. Sinqerisht jam thellësisht e prekur nga prezenca e zonjës Odeta Nishani në spitalin ton. Dhe mendoj se është një fillim shumë i mirë për të njësu një bashkëpunim të madhë, një urë dashurie mes Shqipërisë dhe Greqisë. Por si do të vazhdoj trajtimi Xhanit dhe për sa kohë do të vazhdoj të trajtohet në spitalin Elpida? Xhani do të vazhdoj të jetë pranesh derisa të bëhet plotësisht mirë.
dhe duke dashur sinqerisht të bëjmë një dhuratë për shëndetin e tij, konfirmojmë se prindrit nuk duhet të shqetësohen fare për detyrimet financiare. Ne do t'i ofrojmë të gjitha dhe do t'i shëndrojmë pranë sado kohë të ketë nevojë. Një vit, dy vjet, dera është e hapur. A do të ketë në të ardhmen një lidhje dhe bashkëpunim me Fondacionin Elpida për raste të tjera të fëmijëve shqiptar me kancer? Përveç Xhanit të vogël, kemi patur edhe raste fëmijësh shqiptar që jetojnë këtu. Tani që u njohëm edhe me zonjën Nishani, kjo lidhje do të fuqizohet edhe për çdo fëmijë që do të ketë nevojë për trajtim në spitalin ton. Dera do të jetë e hapur për të pritur e trajtuar dhe të ndihet sikur është në dhëun e tij. Premtoj për këtë gjë dhe besoj se në të ardhmen do të kemi bashkëpunim më të madh me zonjën e parë. Në përfundim të kësaj interviste, ndër të tjera zonja Mariana bëri një premtim për vogëlushin Xhani. Sot ndam shumë momente të veçanta në dhëmën e vogëlushit, kur prindrit na pritën me lotë në sy, shpresën për jetën e fëmijës së tyre dhe mendoj se zonja Nishani u adhuroi atyre sot këtë shpresë. U dha atë që prisnin, forcën që të vazhdojnë, të luten e të mbështesin fëmijën e tyre. Besoj, sinqerisht besoj, se ky fëmijë do të bëhet shumë shpejt mirë dhe do të festojmë bashkë me zonjën Nishani ditën kur ai do të dalë nga spitali. Unë do ta shoqëroj vetë në Shqipëri, do ta festojmë bashkë këtë ditë. Do të kthehem me Xhanin e vogël që të festojmë shërimin e tij me prindrit, me zonjën e parë dhe me të gjithë ata që e duan në Shqipëri. Ju faleminderit për këtë vizitë dhe besoj se takimi i sotëm është fillimi i një misie të madhe me zonjën Nishani, mes dy popujve tanë, për të bashkëpunuar për të mirën e fëmijëve, për fëmijët që kanë nevojë. Kishte intervista që i morën zonjës Vargjinojanis në Athinë, në cilën ajo theksoi që Xhani do të bëjë më mirë patjetër, kujdesin do ta kishte maksimal, po kështu premtoi që edhe për fëmijë të tjerë, të cilët kurimi i të cilëve do të jetë i pamundur në Shqipëri, ajo brenda sigurisht mundësive besoi do të marrë përsipër kurimin e tyre dhe tha deri ajo është gjithmonë e hapur, dhe nga ana tjetër premtoi që edhe do ta vizitoj Shqipërinë apo jo. Patjetër, unë shpresoj që ajo të vijë së shpejti në Shqipëri. Kam biseduar edhe me doktoresha Nilam, pasi një pjesë e stafit të mjekëve do shkoj për specializim në këtë spital. Dhe zonja u tregua e gatshme dhe për të ndihmuar spitalin, por kjo është këtë diskutim do ta ketë me mjekët kur të shkojnë atje, sepse për hir të së vërtetës ne mjekët kemi shumë të mirë, po spitalet kanë këto probleme. Unë kam qenë disa herë në spitalin onkologjik, atje vazhdon të mos ketë ilaçe, jo gjithmonë, ka ditë që ka, ka ditë që s'ka, prindër detyrohen që t'i blejnë, aktualisht që po flasim mungonin 6 medikamente të rëndësishme për fëmijët me kancer, dhe prindët duhet që t'i blejnë këto ilaçe që për hir të vërtetës kushtojnë shumë. Në fakt në gjithë botën këto ilaçe nuk shiten nëpër farmaci, sepse janë ilaçe që spitali ofron për këtë lloj smurësh dhe Shqipëria është i vetmi vend që këto ilaçe i gjen në farmaci. Por jo gjithmonë prindët mund t'i blejnë. Dhe atëherë kur prindët nuk arrin t'i blejnë, fëmia ngelet pa e marr medikamentin. Ndërkohë ka dhe ilaçe të tjera që kushtojnë shumë dhe që për smundet e tjera të gjakut, që janë imunoglobulina, e cila kushton të 250-300 euro dhe fëmi duhet të marrin qdo javë për shkak të problemeve që kanë. Për ndryshe, jetë atyre nuk është më e sigurt. Gjithsesi, për momentin ekziston një mundësi pra për ata që janë në situatë shumë të rëndë, që në Shqipëri nuk kanë kurim, që edhe të mund të shkojnë atje, po ky është një seleksionim që do ta bëjnë besoj mjekët tanë, apo jo? Kjo është një zgjedhje, një studim, le të themi, i rasteve më emergjente dhe sidomos të atyre fëmijëve që kanë nevojë për transplante, pasi këtu transplanti nuk bëhet, ndërsa kurimet të tjera bëhen, sepse, si që ka thënë dhe doktoresha Nila më ka të reguar që sot fëmijët me smundje të leukemisë ose të kancerit, sot 70% të tyre mund të kurohen
mund të shpëtoj një jetën, mund të shpëtojt jeta nëse gjërat bëhen në momentin dhe në kohën e durë. Mjekimi merret në momentin dhe në kohën e durë. Kështu që duhet të bëjmë maksimumin të shpëtojmë sa më shumë jetë fëmijësh të mundemi. Në fakt, në lidhje me një çështje të tillë, nuk është e parë që juve u gjendët kaq pranë, thjesht për historisë së Xhanit, sepse edhe më herët neve ju kemi parë që juve të angazhoheni në çështje të tilla për pikërisht të fëmijëve të vegjël, të cilët vuajnë me smundje të leucomisë apo të tumoreve të ndryshme. Jo më larg se sa përpara festave të fundvitit, juve organizuat një ballo engas me këtë qëllim, për të mbledhur të ardhura, për t'ja donuar më pas pavionit të onkologjisë për fëmijët e vegjël në Tiranë. Dhe në fakt ishte një ballo e cila rezultoi, pati sukses, u grumbulluan të ardhura apo jo? Ishte një ballo presidenciale, e cila organizohet për të dytin vit radhazi dhe si vjet ishte, qëllimi ishte mbledhja e fondeve, ngritja e fondeve për fëmijët me smundje të rënda të gjakut dhe me smundjen e kancerit. Për hir të së vërtetës, u mlodh një fond, të cilin unë shpresoja që do ishte më i madh. Por gjithsesi nuk ishte dhe që vokën? Gjithsesi si herë e parë. Ishte, e ca ishte saktësisht? 35 milion. 35 milion lek të vjetra. Gjithsesi si herë e parë, është e rëndësishme që të kemi një kulturë, të kemi një edukatë, që gjithë e cili nga ne të mund të japi diçka nga vetja. Biznesmenët mund të japin çdo vit, të ngrejnë fonde për këta fëmijë, sepse ata fëmijë ka nevojë për ne. Dikush tjetër mund të japi kontributin e tij, duke i qëndruar pranë, duke i shërbyer, duke i ndihmuar. Mendoja që fondi do ishte më i madh, po shpresoj që vitin tjetër të jetë më i madh. Është çështje që edhe kulture, po ndoshta dhe mos besimi që ku shkojnë këto para, duhet jemi transparent me përdorimin e këtyre fondeve. Janë disa arsye që duhet të punojmë më shumë për ngritjen e fondeve për njerëzit në nevojë. Në lidhje me edhe njëherë me fëmijët në spitalin onkologjik, sa fëmijë ka aktualisht shtruar atje? Aktualisht janë 25 fëmijë. 25 fëmijë. 25 fëmijë të shtruar edhe me smundje të tjera të gjakut, janë talasemia. Që janë këta fëmijë që kanë nevojë leucemia, që kanë nevojë për transplantin e palës, se cili këtu në Shqipëri nuk bëhet. Dhe më tregonte doktoresha që transplanti i palsës sot në spital ishte, jo në spital, po janë fëmijë që shtrohen, marrin gjakun dhe dalin. Fëmijët me talasemi janë rreth 5 çifte fëmijësh, tha, janë gati për operacionin. Them çifte sepse prindat kanë bërë fëmijë të tjerë në mënyrë që të gjejnë donatorin e palsës së fëmijës që kanë smurë. Dhe sepse jo gjithmonë përputhet. Dhe 5 çifte fëmijësh i kemi gati për transplant palse dhe nëse bëhet ky transplant, fëmija shpëton për gjithmonë. Kështu që është shumë e rëndësishme që të pak në këto gjëra që i kemi gati të gjejmë mundësinë që t'i finalizojmë. Duke në rrugë të mbarë, sepse juve jeni duke u kujdesur personalisht të fakte dhe edhe për ta mbështetur me donacione pavionin e onkologjisë për fëmijët e vegjël, po kështu edhe historia e Xhanit e cila duket sikur ka marrë rrugë të mbarë tani edhe me atë që pam edhe që dëgjuam, Xhani duket sikur ka pasur rezultate të mira, ka reaguar mirë ndaj trajtimeve të deritanishme, kështu që edhe perspektiva e tij duket pozitive, kështu që kemi shumë shpresa dhe ju urojmë shërim të shpejtë Xhanit të vogël edhe shëndet të gjithëve atyre familjarisht. Vinë të shpejt në Shqipëri, absolutisht. Kjo është vetëm një nga historitë e shumta, është vetëm një nga çështjet e shumta sociale të cilat juve, me cilat juve jeni angazhuar edhe kujdeseni personalisht, por nuk janë vetëm çështjet sociale, çështjet me cilat juve jeni të lidhura edhe të interesuara. Janë disa, apo jo? Edhe në kulturë jeni, keni ndaluar goxha aty, përsa i përket ruajtjes të trashëgimisë sonë kulturore, apo jo? Duke qenë se kam punuar disa vite në Ministrinë e Turizmit, mendova që t'jap dhe një kontributimin në promovimin e Shqipërisë, në ruajtjen e trashëgimisë kulturore,
në bërjen publike dhe njohjen me kulturën shqiptare, sepse ne kemi një kulturë shumë të pasur realisht. Jam munduar, kam bërë disa aktivitete, me veçanërisht me të huajt që janë në Shqipëri, sepse kam dashur që ata t'i kthejnë ambasador të Shqipërisë në vendin e tyre. Dhe kemi pas aktivitete shumë bukra, janë njohur me kulturën tonë, me ditët e festave, me objektet tona trashëgimis kulturore, kemi në plan disa aktivitete të tjera për trashëgimin kulturore dhe mundësin për të ngritur fonde, për restaurime, kuptohet, nuk janë gjërat të mëdha, janë gjërat vogla, por gjithsesi janë gjërat rëndësishme që ne duhet i kemi, të japim kontributin të t'i ruajmë, t'i promovojmë. Si do të kufizonit juve rolin e zonjës së parë të një vëndi? Në fakt, roli zonjës së parë është një rol, është një mision. Unë do t'a përkufizoja për aqë kohë sa jenë në këtë pozicion. Duhet si një mision që t'japësh mesajët e tuja. Kuptohet që desha të them dy fjalë që roli zonjës së parë në Shqipëri është një sfidë. Pse them sfidë? Sepse zonja e parë nuk është institucion. Është e merr këtë titull mbas bërjes së bashortit president dhe ke vetëm një rol protokollar. Ke një rol protokollar, shoqëron presidentin në aktivitete zyrtare brenda dhe jashtë vendit të kaq. Si le të themi si është shkruar. Por, unë e kam arsë një mision. Është e vështirë sepse nuk e staf, nuk e ndimës, nuk e zyrë. Mos flasim më budget për të bërë aktivitete. Dhe duhet që gjitha këto, qëto aktivitet që bënë, duhet të përpiqesh që t'i ngresh vetë, që nga fondi. I bashkëngjitem stafit presidentit, kërkoj ndimë atyre. Për të arritur të bëjë diçka. Por duket sikur juve me marrjen e këtij pozicioni keni dashur të bëni vërtet një ndryshim të madh edhe në rolin e zonjës së parë, duke e përkufizuar saktë atë, pra duke e konturuar le të themi saktë zonjën e parë me gjithë modelin që ajo prezanton, edhe detyrat dhe përgjegjësitë, duke shfrytzuar të gjitha mundësirat që ajo ka, duke u vendosur në atë pozicion. Dhe keni bërë shumë aktivitete në fakt. Të jetë pozicioni, por herë të vërtetë të jetë shumë mundësi. Njerëzit janë të gatshëm të ndihmojnë, të kontribuojnë. E rëndësishme është që të bësh organizimin, të organizosh, dhe këto kontribute të shkojnë në fundin e duhur. Dhe kam takuar njerëz shumë të rëndësishëm, njerëz që unë i vlerësoj shumë, i kam pyetur, kemi bashkëbiseduar, si mund t'i bëjmë gjërat në mënyrën më të mirë të mundshme, dhe jam përpjekur të bëj diçka në këto vite. Në fakt, gazetari joni Enxhi Lula ka bërë një përmbledhje të disa prej aktiviteteve më të rëndësishme që juve keni zhvilluar në këto 3 vitet e para të mandatit të presidencës dhe janë të ndryshme, pra fokusohen në çështje të ndryshme sipas edhe angazhimeve që juve vetë keni marrë, edhe që me siguri lidhen patjetër me ndjeshmëritë personale që ka një grua në momentin që ajo zgjedh një fushë apo një tjetër në cilën të fokusohet. Çështjet sociale, ato të kulturës, së trashëgimisë kulturore. Një përmbledhje të këtyre aktiviteteve që juve keni realizuar gjatë këtyre kohëve. Ndjekim. Që prej viti 2012, moment kur nisi rrugëtimin presidencial për krah bashkëshortit të saj zotit Bujar Nishani, aktivitetet dhe angazhimet për kauza të ndryshme kanë shënuar përditshmërinë e zonjës së parë, zonjës Odeta Nishani. Vëmendja e madhe ndaj shumë çështjeve që ndikojnë në jetën e qytetarëve ka bërë që nën kujdesin e saj të organizohen shumë aktivitete që prekin si kauzat me karakter social, ashtu edhe ato me karakter kulturor dhe mjedisor. Angazhimi i zonjës Nishani është i njohur për çështjen e fëmijëve me probleme shëndetësore, por edhe ato ndaj fëmijëve të braktisur. Balloja e fundvitit e organizuar në presidencë ishte një aktivitet për mbledhjen e fondeve për fëmijët në nevojë me sëmundje të rënda në Spitalin Pediatrik të Tiranës. Fal kontributit, u mblodhën rreth 34 milion lekë, shumë kjo që shkoi në ndihmë të fëmijëve me patologji malinje. Një tjetër mbrëmje bamirësie ishte ajo për fëmijët jetim si dhe për fëmijët me leucemi dhe tumore
të qytetit të Durrësit, për t'i përkrahur ata jo vetëm në ditë festash e përvjetoresh, por në çdo kohë. Angazhimi i zonjës Nishani ndaj fëmijëve jetim nuk mbetet vetëm në organizimin e aktiviteteve dhe mbrëmjeve të pamirësisë, por edhe duke i bërë thirrje të gjithë shoqërisë shqiptare për të kontribuar jo vetëm materialisht, por edhe në integrimin e tyre të plot në jetën shoqërore. Një tjetër aktivitet për këta fëmijë ka qenë edhe ai në lidhje me rëndësinë shëndetësore të higjienës së gojës e kujdesin dentar për të pasur dhëmbësa më të shëndetshëm, i organizuar në shtëpinë e fëmijës Zyber Halulli. Një tjetër kauzë në të cilën zonja e parë ka treguar dedikim dhe një angazhim publik është ajo e promovimit, ruajtjes dhe zhvillimit të trashëgimisë kulturore. Në lidhje me këtë çështje, një kujdes i veçantë është treguar në ndriçimin profesional të shkallareve dhe galerive të amfiteatrit antik të Durrësit për ta bërë të vizitueshëm edhe natën. Për njohjen me vlerat e këtij monumenti kulture, zonja Nishani organizoi në këtë amfiteatr një aktivitet me ambasadorët e huaj dhe zonjat e tyre që akreditojnë në Shqipëri. Një tjetër drejtim i angazhimit të zonjës së parë ka qenë edhe sensibilizimi i qytetarëve për mbrojtjen e mjedisit, veçanërisht në zona turistike. Jo rrallë kemi parë zonjën Nishani në krah të aksioneve për pastrimin e mjediseve publike nga mbetjet urbane. Një tjetër fokus i angazhimeve të zonjës së parë është edhe mbështetja shtresave në nevojë. Për këtë arsye, në ambientet e presidencës është hapur një ekspozitë me titullin Expressing in Colors, ku të ardhurat e përftuara nga kjo pjesë e këtyre punimeve të shitura do të shkojnë për njerëzit në nevojë. Duke dashur që me rolin e saj të kontribuojë në përmirësimin e aspekteve të ndryshme në Shqipëri, aktivitetet e organizuara në kujdesin e zonjës Nishani tregojnë për një angazhim special të saj ndaj qytetarëve shqiptar. Së parë, në Shqipëri ne kemi filluar vetëm së fundmi të flasim për zonjën e parë, sepse më herët nuk ka ekzistuar si koncept edhe si pozicion. Por, dhe kështu që besoj që për të gjitha ato që ndoshta kanë qenë në këtë pozicion, aq më tepër për juve, që jeni munduar të merrni shumë angazhime gjatë kohës së mandatit presidencial, ka qenë një eksperiencë rësish e re. Nuk është se ka pasur një traditë shumë të pasur më herët. Jeni referuar dikujt në një zonjë tjetër të parë, jeni orientuar nga dikush tjetër më herët, a keni ndonjë zonjë të parë të preferuar të ndonjë vendi tjetër të cilën e ndihni në angazhimet e saj? Në fakt, edhe për mua, këtë lloj pozicioni ishte krejt i papritur dhe nuk është se isha përgatitur, le të themi, por ato fillime fillova të blej libra dhe lexova Jacqueline Kennedy, historinë jetën e saj në shpinë e bardhë, Laura Bushin, historinë jetën e saj në shpinë e bardhë, dhe doja të krijoja një ide, çfarë mund të bëhet, si mund të bëhet. Megjithatë, janë kushte të ndryshme, mundësira të ndryshme. Kështu që nuk është kollaj që ti përshtatesh ose të kesh modele. Nuk është se kam ndonjë model, në një model që le të themi e imitoj. Lexoj me interes aktivitetet e tyre, veshjet, kudo që shkojnë, aktivitetet zyrtare, i hap faqet e tyre her pas tëre i lexoj, të zonjës parë të Amerikës. Për të cilën e fa kemi një foto me cilën juve keni dalë, dhe të asilën në këto momente, dhe për të komentuar pak sa, kër e keni takuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ishte një takim në një reception që ata jepnin për kryetarët e shteteve, edhe një foto që fikson në memorje të takimit. Angazhimet e saj janë kryesisht të fokusuara? Angazhimet e saj, ajo ka bërë disa fushata për obezitetin, sepse në Amerikë të gjithë e dim që obeziteti është shqetësues dhe ka një përqindje të madhe të popullsisë. Ajo ka bërë disa aktivitete shumë të bukura, ka mbjellë bim, ka mbjellë fruta zarzavate në kopshin e saj, me fëmijët, për t'i dhënë mesazhin që të jetuarin shëndetshëm, me gjërat biologjike, me ushqime të shëndetshme.
sepse çdo zonjë e parë në momentin që merr këtë pozicion, zgjedh dhe vendos me çfarë do të merret apo jo. Zgjedh fushën e vet, në cilën ajo është më ka ndjeshmëri më të lartë, është më e fokusuar dhe ndoshta ka lidhje me profesionin e saj më herët. Po. Mirë, ishte fotoja me Michelle Obama-n që ne shfaqim në këtë moment, do të cilim një tjetër foto me një tjetër zonjë të parë. Për të mësuar ndoshta më tepër për të, zonja e parë e Austrisë, e cila para pak kohësh ka qenë në Shqipëri, edhe juve keni shoqëruar në vizitën e saj, Margit Fischer. Po, zonja Fischer erdhi në Shqipëri, shoqëroi bashkëshortin e saj në vizitën zyrtare të presidentit të Austrisë në Shqipëri, dhe bëm një program të veçantë. Ishte shumë interesuar për trashëgiminë kulturore. Kjo është një foto nga Muzeu Kombëtar. Dhe pastaj bëm një vizitë në Poloni. I pëlqeu shumë, tregoi interes. E kishte pasion edhe zonja e parë Austrisë, e kishte pasion në arkeologjinë. Trashëgiminë kulturore. Kështu që duhet të jetë, duhet të ketë shijuar shumë vizitën me dëshirë të madhe. Po, po. Mirë, një tjetër foto. Sërish shumë interesante, vjen me princin William edhe dukeshën Kate Middleton. Ja ndoshta mbretrit e ardhshëm të Britanisë? Po, ata e kemi takuar në një, jo në Londër, kemi qenë në Bruxelles, dhe ishim në një drekë bashk. Aty nuk folëm për çështje, ndoshta kur vi një moment tjetër që të takohemi zyrtarisht. Nuk folëm për çështjet që jemi të angazhuar, më tepër ishte një bisedë njohje, miqësore. Një tjetër foto me të tjera zonja të para. Këtë radhë, në foton që do të shfaqim në këto momente, vjen princesha e Dubajit, Haya Bint Al Hussein, dhe zonja e parë e Belizës, Kim Simsis. E shohim foton dhe ndërkohë dëgjojmë se ku ka ndodhur ky takim me to. Kjo ishte një aktivitet në Dubaj, zonja e parë ishte angazhuar me një konferencë. Princesha e Dubajit, cila është këtu? Është me fustanin Bojqelli. Me fustanin Bojqelli, Ishte angazhuar, kishte organizuar një konferencë për rolin e gruas në energjinë dhe ujin. Krahas konferencës që bënin burrat për këtë çështje, ishte organizuar një konferencë për gratë për rolin e gruas. Dërsa zonja tjetër, zonja e parë e Belizave, dhe në fakt ajo ka pasur një histori të vetëm personale, e diagnostikuar pak vite me kancer në gji, bëri fushata promocionale në vendin e saj për sensibilizimin e grave që të kapnin në kohë këtë lloj smundje. Dhe një tjetër zonjë e parë është një foto tjetër që prezanton zonjën e parë të Malajzisë. Datin Paduka Seriz Rosma Mansor. Emër kilometrik. Po, zonja e parë Malajzisë për një samit të zonjave të para në në Malajzi, një vit më parë, për e fokusuar të fëmijët, dhe ishte stamit për fëmijët autik. Dhe më solla eksperienca në Shqipëris, si model, sepse në fakt Shqipëris është shumë për të gjërë, për autizmin. Dhe është një vend model në këtë fush, si një smundje e viteve të fundit e zbuluar, dhe me problematike në sajtë madhe, dhe këtu pas të patëm një takim zyrtar që... Po, me së tyre zonjave të para që ne bëmë aty jeni ndër më të bukurat, kështu që Shqipëria përfaqësohet besisht me zonjën tonë të parë. Edhe në këto takime që juve keni më tepër edhe shkëmbime, përvojash edhe eksperiencash, me siguri që edhe mësohen gjëra të reja, po edhe prezantohet Shqipëria shumë mirë apo jo? Patjetër, sigurisht unë bisedoj gjatë me to për aktivitetet e tyre. Dhe mundohem që të nxjerr dhe mësimet e mia nga çdo takim, sepse ato janë zonja me eksperiencë më të madhe. Dhe janë kontribuese, një pjesë e mirë e tyre janë shumë kontribuese. Angazhimet tuaja në muajt të vijim ka një projekt konkret aktualisht me cilin jeni duke u marr? Sigurisht kemi projekte për trashëgiminë kulturore. Për njërin e trashëgimisë kulturore, bashkë me zonjat e ambasadorëve. Ndoshta të shkojmë edhe një ditë në festivalin e Gjirokastrës, në atë javë që është ai për të njohur më mirë, jo vetëm me trashëgimin, po edhe me kulturën shqiptare, që është një kulturë e pasur.
dhe kemi disa projekte në vazhdim në fakt, edhe për fëmijët, edhe për sigurisht shumë rëndësishëm është bashkëpunimi me zonjën Vardiojanës. Do ta vazhdojmë të bashkëpunim. Dhe unë jam shumë e bindur që gjërat të shkojnë shumë mirë, sepse ajo ishte një dashamirëse shumë e madhe shqiptarëve. Ishte vërtet edhe ne. Kur ançi ajo të vijë, sepse shpresoj se do të vijë bashkë me xhamin e vogël. Kur ai të shurohet këtu në Shqipëri, ne kemi një tufë me lule për juve, zonja Odeta, që vjen. Por për të mos i duplikuar, ne zgjodhëm ti përish këtu tufë me lule, e cila ju vjen nga një person shumë i veçantë. Kjo tufë me lule ju vjen nga zonja Maria, nga gjyshja e Xhanit të vogël nga Korça, e cila dëshironte me patjetër të sillte këtë tufë me lule sot në program. Kjo me emër të saj e solli irësia që i falenderoj, mirënjohje pafund nga zonja Maria, nga prindrit e Xhanit të vogël, por edhe nga gjithë ne që dëgjuam këtë histori, edhe që jemi me gjithë shpirt e me zemër pranë Xhanit për ta mbështetur atë. Zonja Maria. Dhe Xhani ka një familje të mrekullueshme. I kam takuar ata njerëz dhe përpjekjet e tyre janë të zakonshme. Por që edhe juve me mbështetjen që keni dhënë, i keni shtuar shpresën edhe gëzimin jetës së tyre. Unë ju uroj shumë suksese në gjithçka që juve bëni. Ju falenderoj shumë që ndatë edhe historinë e Xhanit me ne këtu në studio, një histori shumë e bukur, prekse, por edhe që të mbush me shumë shpresë dhe me optimizëm. Ju uroj shumë suksese në punën tuaj dhe në të gjitha angazhimet tuaja që juve keni marrë. Edhe unë falenderoj shumë. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi që ju patëm sot në studio. Zonjën e parë të vonit, zonjën Odeta Nisani, të dashur miq, kemi mbritur edhe për sot në fund të kësaj interviste, vërtet e bukur, do donim të zgjaste akoma më tepër, po koha televizive na kufizon, po do të kemi raste të tjera me siguri për të folur me zonjën Nisani dhe për angazhimet e saj. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen tuaj, së bashku takohemi nesër. Kalofshi mirë. Really doesn't matter.